Rreshjet e shiut kanë detyruar edhe korporatën elektroenergjetike që filloi shkarkimin në të gjithë kaskadën e Drinit. Kështu të tre hidrocentralet që administrohen nga Kesh kanë hapur portat, pasi niveli ujit tashmë ka kaluar pikën kritike, po vendosur në rregullore. Fierze ka arritur në nivelin e 293 metrave dhe aktualisht po shkarkon 300 metër kub në sekond, ndërsa komani është vetëm 2 metra larg pikës maksimale dhe po shkarkon me intensitet të lartë afro 700 metër kub në sekond. Heciva UTD-s i hapi portat që një ditë më parë dhe tashmë derdhjet kanë arritur 900 metër kub në sekond. Vet ministri i Energjisë Damian Gjiknuri ka ardhur këtë dështum për të inspektuar nga afër hidrocentralin e Fierzës. Në një intervistë për Vision Plus, ai thotë se nuk ka asnjë rrezik për përmbytje, pasi shkarkimet janë të kontrolluara dhe janë zbatuar të gjitha rregulloret e sekretariatit teknik të shkarkimit të plotave. Gjithçka që ju po shikoni është pjesë e rregulloresë së shkarkimeve, pra aktualisht Fierza po gjithë kaskada e Drinit po punon me kapacitet plot, do të thotë që prodhon energji 24 orë, pra gjithë turbinat janë punë. Nuk kemi shkarkime masive, të cilat mund të kenë ndikim në përmbytjet në pjesën e poshtme. Ministri thotë se janë marrë masat që më parë për mirë menaxhim dhe gjithë kaskada është duke punuar me të gjithë agregatët. Aktualisht Kesh ka siguruar të shes 5 milionë euro energji elektrike, ndërsa nëse eksporti do të vijojë, kjo do të varet nga niveli që do të kenë Hecet. Korporata ose duhet shkarkoj ura pa i konvertuar këto në para, ose këto duhet i konvertojnë para, pra duke i shitur këtë energji, e cila nuk mund planifikohet. Këto janë shitjet të karakterit emergjent dhe energjia nuk është një mall që e ruan, nuk magazinohet. Pra është një mall që për momentin e shet dhe sidomos kur janë në raste emergjence, nuk ke shumë mundësi në treg dhe do të gjesh çdo lloj mënyre për ta shitur atë në çmimet që janë më të lëvërdishme. Ministrin e shoqëroi në këtë inspektim edhe ambasadori zviceran Kristof Graf. Ai premtoi se Zvicra do të vijojë të jap grante për Shqipërinë në fushën e energjisë. Deri tani vetëm Fierza ka përfituar mbi 1 milion euro investime për sigurinë e digave.